Në janar të vitit 2014, çdo ilaç në Shqipëri do të shitet 10% më pak se çmimi aktual. Qeveria Rama ka vendosur të heqë të vëshën e medikamenteve duke kërkuar nga distributorët, deri në fund të këtij viti, boshatisje të depove nga barnat ku është llogaritur çmimi me TVSH. Ky antibiotik kushton sot 461 lek të rinj. Me heqjen e TVSH-s, çmimi i tij do të zbresin në 419 lek të rinj. Por sigurisht që ky nuk është çmimi fillestar, pasi këtu për llogaritet 41% e marzhit të fitimit të grosistëve dhe farmacistëve gjithashtu. Por a mund të ketë ulje të këtij marzhit për të pasur edhe ulje të çmimit të ilaçeve? Kam mënyrë dhe rrugën nëse do ulen të studiojnë me mësi. Nëse bëhet sistemi online gjithë Republikën për çmimet, si që ka Evropa, lëvizi son euro ose dollari në farmaci direkt të nesën ulet çmimi. Marzhi fitimit për grosistët është i përshkallëzuar, 14% për barnat pa rimbursim dhe 10% për barnat me rimbursim. Por grosistët janë vetëm halka e parë e zinxhirit farmaceutik, 29% të marzhit të fitimit e zë pjesa e farmacistëve. Vite më parë, kjo shifër ka qënë 37%, por u rishikua duke u konsideruar e lartë. Me gjitha të, si pas farmacistëve, a ka mundësi sot të bëhet një tjetër reformë e marzhëve të ilaçeve? Ky është ricikluar disa herë, po pa ju në nështruar një studimit mirë fillt ekonomik. Ministria e Financave duhet të shohi dhe ajo ku i ka hapsirat për të manovruar me një lehtësim të sistemit të tatim taksave mbi sektorin farmaceutik, duke filluar kjo që nga importi deri te shpërndarja. Çdo shtator në Ministrinë e Shëndetësisë depozitohen çmimet me të cilat fabrikat prodhuese importojnë në Shqipëri medikamentet, por kryetarja e sindikatës së farmacistëve pohon se gjatë këtyre muajve ka pasur rritje deri në 50% për disa medikamente, edhe pse çmimi i origjinës nuk ka ndryshuar. Na ka ndodhur që një ilaç që kemi pasur me edhe me 7000 lekë të vjetra ose 700 lekë kemi tregtuar me 1100 lekë. Ose një preparat që deri dje kemi pasur me 290 lekë e kemi tregtuar me 520 lekë. Kjo rritje e pa justifikueshme? Mbetet në ato dhomat e mistereve, ku përgjigja nuk vjen deri te farmacia.